Andi Bejtja është nga gazetarët më të rëndësishëm në median shqiptare. Ai hyri në vëmendjen e publikut fillimisht si poet e më pas si drejtues i një prej botimeve të para dedikuar kulturës në Shqipërinë pas viteve 90. Bejtja ka drejtuar ndërkohë redaksi të rëndësishme mediash elektronike të shkruara në vend, ka bashkëpunuar me mediat huaja si BBC, si dhe ka spikatur në tregun mediatik me analizën e tij të qartë e të thjeshtë. Në fokusin e tij është politika shqiptare, marrëdhënia e njeriut me qytetin dhe drejtësitë e tranzicionit shqiptar. Andi Bejtja, mirë se vini në refleksione, skena është për ju. Mirë se u gjitha, jam gati për refleksione në këtë errësirë të këndshme. Fillimisht një përshtypje juaja për këtë emision ose pritshmëritë që keni sot prej tij. Emisioni kam pritshmëri të mëdha, po nga vete nuk kam shumë pritshmëri të mëdha, pasi mendoj që jam nga ata njerëz që do zhgënjej ata që duan show, por mund të gëzoj ata që duan të vërtetën. Tema e parë lidhet me të jetuarit midis dy sistemeve. Shumë njerëz rrëzimi i totalitarizmit i kapi në moshë mjaftueshëm të ndërgjeshme sa për të zhvilluar një ndjenjë krahasimi. Por çfarë do të thotë të jetosh në dy epoka? Shkrimtarja Diana Çuli jep këtë ndjesi. Ko, unë gjithnjë e kam këtë ndjesi fatmirësie që kur shkruajmë në mënyrë të lirë, që shkruajmë në mënyrë pa censur, ku shikojmë shtypin ton që është i lirë, ose njerëzit që mund të shprehin mendimet e tyre si të duan, dhe që mundemi të ta diskutojmë një periudhë historike në mënyrë të lirshme dhe në mënyrë objektive, gjë që ishte shumë e pamundur, pa dyshim, deri 30 vjet përpara, dhe ne kemi përjetuar këtë, që mund të shkruajmë një libër, mund të bëjmë një skenar filmi, pana e parë një redaksi e censurës përveç redaksisë artistike. Mund të them dhe se gjithmonë duhet të jemi të ndërgjeshëm që gjërat e bukura, gjërat e mira, lumturia është relative, është gjithmonë krahasohet me diçka tjetër dhe kur unë dëgjoj për shembull që thonë Shqipëria nuk bëhet, unë them që Shqipëria është e bërë, sigurisht kemi probleme, por njeriu thotë kështu në qoftë se nuk ka përjetuar situata shumë më të këqija më përpara, si të gjithë ata që nuk jetonin dot as në liri fizike, se jo të gjithë ishin të ndrydhur, të gjithë ishin në diktatur, po disa prej shoqërisë banorëve të Shqipërisë ishin edhe fizikisht të mbyllur në internime dhe në burgje, kështu që mund të themi se sot ne brezat e rinj janë breza me fat që jetojnë në një shoqëri të lumtur, dhe unë bashkë me brezin tim kemi qenë me fat që arritëm këtë periudhë. Tani, ka shumë njerëz që me të vërtet e quajnë fatkeqësi faktin që kanë jetuar në komunizëm. Duhet theksuar se komunizmi shqiptar ka qenë atipik, nuk ka qenë komunizëm, si po themi, si komunizmi polak ose komunizmi çek, pasi kemi parë çfarë ndodhi në fund të 89-s, ku përfunduan të talloni, por nga pikpamja intelektuale dhe nga pikpamja personale, historike, po e theksoj më shumë intelektuale, unë e quaj pasurit të jetuarit në dy sisteme apo dhe në tre sisteme. Sepse sa më shumë dritare të shikosh botën, aq më mirë është. Është e vërtet që komunizmi të metë më të madhe kishte mungesën e lirisë dhe gjithashtu është e vërtet që nuk mund të krahasohen dy sistemet. Megjithatë, sot mbas 30 vjetësh krahasimet vijnë vetvetiu dhe komunizmi vërtet ka qenë i dëmshëm dhe na la shumë brapa. Por në aspektin krahasimor, kjo ka shumë rëndësi. Ka njerëz për shembull që thonë fëmininë kemi kaluar më mirë në komunizëm. Dhe kjo mund të jetë vërtet, pasi fëmia nuk është koshen për lirinë dhe krahasimi një fëmije si jeton sot dhe si jetuan në komunizëm, një prindi mund të duket që vetë ai ka jetuar më mirë në komunizëm si fëmijë ose si pensionist. Por si rini, kjo nuk bëhet fjalë që komunizmi ka qenë më i mirë se sa kapitalizmi, po themi. Megjithatë, unë desha të them që do të ritheksoj që komunizmi shqiptar ka qenë komunizëm jo i mirë fillt, komunizëm që afrohet komunizmit qoftë të vendeve të lindjes. Pasi ne kemi parë se si komunizmi në fund fare të ne kaloi teoria dhe të talonin. Unë kam një histori shumë personale me komunizmin kur isha fëmijë, të gjithë fëmijët nuk e kuptonin çfarë ishte, nuk e gjykonin dot, nuk e perceptonin dot. Dhe kujtesa ime me komunizmin, të paktën si fëmijë, lidhet me hallvasinë. Unë kam qenë, si fëmije doja shumë hallvasinë dhe
dhe shkoja bler në për dyqane. Kur një moment pash se si në dyqan u zhduk halvasia, në dyqan e parë u zhduk dyqan e dytë, të tretë, dhe mas halvasis u zhdukën gjithë produktet e tjera me rallë, që nuk po i përmend, pra arritëm në një kolaps, dhe ishim gati të uritur. Dhe këtu fillova të fusi fëmijë, të fusë në pyetje të mëdha për këtë regjim. Megjithatë, e them prapë që jetesa në dy sisteme është një pasuri që ja vlen të përjetohet. Nga ana tjetër, duhet theksuar që duke ardhur nga komunizmi, ja shoqëtuar komunizëm, pasi më shumë ishte diktaturë, ne ishim një brez që erdhëm bashkë me politikanët, bashkë me shkrimtarët, bashkë me artistët. Pra, erdhëm gjithë si një masë e madhe për të futur në këtë sistemin tjetër. Dhe në fillim nuk e dinim çfarë do të bëheshim, do të bëheshim politikan, do të bëheshim shkrimtar, do të bëheshim artist, do të bëheshim gazetar. Pra në një farë mënyre në komunizëm, në dalin pas komunizmit ishin të gjithë amator. Dhe sot prap komunizmi vlen dhe si sistem krahasimi dhe për shumë gjëra të tjera. Se po të marrim sistemin ku jetojmë, për shumë si thotë Yuval Harari, filozofi i preferuar këto kohë, më shumë njerëz sot në botë vdesin nga sheqeri, nga diabeti dhe nga vetvrasje se sa nga luftra dhe nga uria. Pra, po të shikojmë dhe sot, mendoj që nuk e kemi gjetur akoma sistemin e dur dhe fakti që po dalin lidera të tillë si Trump e lidera të tillë botërorë që shokojnë botën, tregon që akoma ne si njerëzim nuk e kemi gjetur sistemin e dur, për mos folur për Shqipërinë e cila ka qenë një karikaturë e komunizmit dhe mbetet dhe karikaturë e kapitalizmit. Tranzicioni shërben prej 30 vjetësh në Shqipëri si një shpjegues i kollajt për të justifikuar çdo anomali të sistemit. Por a ka mbaruar tranzicioni shqiptar dhe nëse po, çfarë ka zvendësuar atë? Aktivistja Elsa Ballauri jep një vështrim të saj mbi këtë çështje. Unë nuk e quaj të përfunduar periudhën e tranzicionit. Tranzicioni në Shqipëri vazhdon, ndoshta ne akoma nuk e kuptojmë, sepse kënaqemi me pak dhe mendoj se edhe koncepti ose këndvështrimi që kemi për periudha të ndryshme historike ose për realitetin që jetojmë është paksa i ndryshëm dhe nga popujt të cilat kanë bërë zhvillime të dukshme. Këtë e lidh me mënyrën si përfaqësore të këndvështrimit. Na pëlqejnë fasada, kënaqemi me pak shkëlqim më shumë dhe nuk merremi shumë me thelbin. Kjo është natyrën tonë, në mënyrën se si konceptojmë gjërat. Në përgjithësi shqiptarët nuk kanë qejf që të jenë pak introvert në një kuptim që nuk kanë qejf të shohin brenda vetes. Ata vetëm përpiqen të shohin se çfarë përshtypje bëjnë ata te të tjerët dhe vetvetiu ti shkëputesh nga thelbi. Por posu more me thelbi nuk i riparon dot gjërat. Dhe kjo është një nga pengesat e karakterit dhe psikologjike njëkohësisht që ne kemi si popull. Akoma kemi një psikologji të kuadratuar, psikologji përjashtuese, psikologji që krijon shumë shpejt armikun dhe që nuk na bën që të bashkëpunojmë siç duhet. Nuk e kemi kaluar dot zemrimin ndaj realitetit, ndaj gjithçka që ne nuk na pëlqen. Nuk kemi mësuar të themi më fal, nuk kemi mundësi të krijojmë një thellësi në analizën që i bëjmë historisë për të kuptuar se çfarë gabime kemi bërë dhe si mund t'i riparojmë ato. Do të thënë janë një sër gjëra të tjera, por për mua këto janë më kryesore. Të jemi sinqert, unë nuk e shikoj shqiptarët si rase veçantë, sepse ne kemi një tendencë si popull që qoftë për mburje, qoftë për të vetë penalizuar, e shikojmë veten si rase veçantë, mendojmë se jemi rase gjithë tjerat, asme privilegjuar dhe asme në vlerësuar, dhe duke parë shqiptarët si rase veçantë, këna bën që dhe mos esim për para, mendoj unë. Nuk është, mendoj që nuk jemi si gjithë rasët e tjera, jemi si fqinjët tanë, jemi të vonuar për shkak të daljes në komunizm më vonë, por mendoj që faj kryesor i kësaj gjëndje në cilën ndodhet Shqipëria dhe këtij tranzicionit pambarimt, kryesisht nga politika, por jo vetëm nga politika. Po duhet bëjmë një term referencë, çdo më thonë mbarimi i tranzicionit. Mbarimi i tranzicionit ka disa parametra dhe kryesisht janë parametra ekonomik që lidhet me pagimin e taksave, që lidhet me parametra ekonomik të veçantë, të cilat ku plotësohen mund të quhet që
tranzicioni ka mbaruar. Po unë Shqipëri tranzicioni do quaj të mbaruar kur një farë mënyre të stopohet, ky emigrim masiv, i cili është pasyra më mirë ku tranzicioni shqiptar shikon veten. Sot nuk gjen një prind shqiptar i cili nuk ka dëshirë që fëmijët të shkolloj jashtë Shqipërisë dhe për më tepër nuk gjen një prind shqiptar që dëshiron që fëmijët i kthehet në Shqipëri. Dhe kjo është pasyra më e mirë ku tranzicioni shqiptar shikon veten. Dhe tranzicioni lidhet edhe me diçka tjetër. Kemi 30 vjet që politika shqiptare, po ta vëmë të gjitha partitë, të gjitha forcat politike, nuk kanë caktuar prioritetet e zhvillimit të vendit. Nuk kanë një objektiv. Ndrohen prioritetet çdo 4 vjet me radhë dhe gjithë zhvillimi i Shqipërisë është një thes buxheti i cili ndahet në mënyrë parazitare në seksionet përkatëse dhe asgjë më tepër. Askush nuk e merr vesh ku do të zhvillohet Shqipëria, çfarë linjë do të marrë, do të zhvillohet e bujësia, të turizmi, të industria. Nuk kemi asgjë të tillë dhe për sa kohë nuk kemi përcaktuar objektivat, edhe parametrat do jenë të tillë që do na bëjnë të tranzicionin mos mbaroj kurrë. Unë personalisht kam pasur një impresion shumë të veçantë nga zhvillimi i Estonisë. Estonia u nda nga Rusia dhe një vend pa det, pa resurse shumë të mëdha, ngeli si thuash një terren bosh në shkretir për të zhvilluar dhe sa hapën vështyt klasa politike estoneze bashkë me shoqërinë akademike dhe intelektuale u mblodhën dhe vendosën që zhvillimi i Estonisë do jetë interneti dhe online-i dhe Estonia u zhvillua pikërisht në këtë drejtim dhe është një nga shtetet më zhvilluara sot. Në Shqipëri fatkeqësisht nuk e shohim këtë dhe për sa kohë nuk do ta shohim këtë, mendoj që ne tranzicioni do vazhdojë dhe emigrimi do vazhdojë. Pra, që ta përmbledh, unë mendoj që kur të mbaroj emigrimi, ose kur të rallohet, në vend se për mbaruar s'do mbaroj kur, Shqipëria atëherë mund të themi që ke mbaruar tranzicionin. Qyteti është për shoqëritë e hyra rishtas në modernitet si ajo shqiptarja një dëshmi emancipimi dhe civilizimi. Por si përjetohet qyteti sot? Kantautori i njohur Sajmir Braho ka këtë këndvështrim. Profesor Çabej na tregon se fjala qytet vjen nga fjala latine civitatem. Një fjalë që në rrëmjën e saj ka fjalën indo-europiane ki, që do të thotë të shtrihesh. Kjo fjalë nënkupton përgjegjësi të anëtarëve të të njëjtës familje, të cilët flenë bashkë, është një përgjegjësi e cila ndahet në përbashkësinë e tyre në përditshmëri. Sipas mendimit tim, qytetaria është aftësia për të bashkëjetuar në mënyrë të virtytshme në përditshmëri me qytetarët e qytetit tënd. Është shumë interesante të sillesh në mendje vitet e para të regjimit komunist, ku Shqipëria, edhe pse nuk drejtohej nga një mbret filozof, pati një zhvillim të habitshëm në qytetari. Virtytet, të cilat lartësoheshin për shkak të propagandës kudo në edukim, në art, në madje edhe në shkencë, nxitën një vetdije qytetare. Edhe pse liria individuale mungonte plotësisht, nxitja artificiale e këtyre virtyteve tregoj se qytetaria mund të ndërtohet, madje edhe shpejt në një kohë rekord. Në mënyrë ironike këto 30 vitet e fundit, qytetaria, pra aftësia për të bashkëtuar në mënyrë të virtytshme, në përditshmëri, është dobësuar te masa. Kjo liria individuale, pas viteve 90, nuk e forcoi më tej atë qytetarinë e artificiale të sforcuar të ndërtuar në regjimin komunist. Individualizmi zuri vend këto 30 vite, edhe ishte ai i cili erdhi me kosto, dhe kosta e tij ishte virtyti. Pra, virtyti u rënua dhe qytetaria përrjedhoi, shkoi duke u dobësuar pas rënimit të virtytit. Njerëzit nuk komunikojnë më në mënyrë qytetare. Njerëzit nuk vendërtojnë synime si qytetarë të mirë, njerëzit nuk gëzojnë, njerëzit nuk zemrohen, njerëzit nuk jetojnë
si qytetar të mirë. Mendoj që është e vërtet kjo që edhe në komunizëm, pasi se kemi një lloj alergjie për atë sistem, po marr Tiranën për shembull, ka pasur qytetarin ndoshta më shumë se sa sot që po flasim dhe që jemi të lirë. Atëherë i thonim më shpesh mirëmëngjes fqinjit, i thonim më shpesh mirëmbrëma, më shpesh natën e mirë, të gjithë mbajmë mend që trokisim dhe për të marrë një parkosin dark kur për zën kosin. Të gjithë e kujtojmë se si respektonim rregullat qoftë dhe me sforcon, po themi, në thojzat e pushtetit nga lartë, ndërsa sot jemi bërë më të egrë dhe qytetaria ka humur për shumë arsye. Po ta vini re, prapë duhet të themë të komunizmi, të gjithë prindrit i uronin për shumë fëmijët e tyre, ëndrat e tyre edhe për vajzat edhe për djemtë, ishte dilni sa më mirë me mësime, të mbaronin sa më mirë shkollën e lartë. Madje për vajzat, ka qenë gjithë prindrit ndëronin që të merrin një burrë me shkollë të lartë. Nërsa sot nuk është kjo. Sot gjithë ndërën që të marrësh një burrë me bashort me të ardhura më të mira, e tjerë, tjerë. Pra në këtë pikë pamje, kalimi nga komunizmi në kapitalizm, neve në shkatruet atë pak qytetari. Qytetari nuk do të thot vetëm të paguash taksat në mënyrë tregut, qytetari nuk do të thot vetëm të mozihesh për një vend parkimi, se që ndodhë sot që kemi dhe vrasje për një vend parkimi. Qytetari do thot që të jesh ndëgjeshëm për atë që ke brënda të e. Dhe qyteti nuk është vetëm, nuk e vetëm ti, po qyteti është dhe gjyshë jotë dhe së gjyshë jotë. Dhe nga kjo pikë pamje, Tirana e ka shkatruar këtë lloj qytetarie. Vetëm të shikosh betonizimin e Tiranës, vetëm të shikosh një fakt të të mërshëm, me ndojë unë se si simboli i Tiranës, i cili është sahati në mes Tiranës, nuk e preku asë në Verhoxha dhe preke sot ngrien kullat cilat nga sahatin simboli kanë këtërën qostek në gjepin e një autokrati, me ndojë që vetëvetiu ti do bësh i egrë dhe do humbësh një farë mënyre qytetarinë. Pra në qofë se do krasoja qytetarin komunizm e qytetarin sot, mendoj që edhe pse sforcuar dhe pse imponuar, qytetaria të kohë ka qenë më e vlefshme. Dhe unë shikoj se si për shumbull ka shumë qytetin matet dhe me figura urbane. Që duhet të themek? Matet me jetën artistike, matet me teatrot, matet me kinemat, matet me intelektualet që mblidhe me njërë tjetin dhe diskutojnë problemet ndryshme. Ne këto nuk i hasim dhe nuk i kemi më. Qytetari nuk është shëmbësh teatrin, qytetari nuk është shëmbësh muzet, e shumë ta që janë, dhe në këta aspekt, vetë kjo që pëndodhë, kjo proces e bënë më tegër qytetarin sot. Nga nga tjetër, unë shikoj për shumë se si edhe ato figura urbane që kemi pasur, fillojnë dhe shdukëm. Qa që e figura urbane? Për shumë, kam qenë shumë i lundur kër shikoja për këtu e sinema Robert Zhvarsi, një kafe Tiranës, ule me orë tëra dhe për këthen të libër në kafen dhe Tiranës dhe njërëzit që vinin, shikonin një figurë që adhuronin, edhe bisedonin dhe flisin dhe iknin dhe linin qëtë punonte, ose dhe një figurë rebele, për gjithashtu e quaj figurë urbane si Teodor Keko, i cili ule në i cep të një lokali dhe shkruante. Pra dhe figurat tita ne nuk kemi më, por allohen gjithmonë e më shumë, jetë artistike kemi shumë pak. Pra ndaj, them, dhe sidomos në prishën e teatrit, qytetaria Tiranës mori një shkelm shumë të madhë dhe e insistoj dhe them që nuk mjafton vetëm të paguash taksa në qytet, dhe në bledhësh taksa, po janë gjithë të mëngjes i fqinjit, jeta kulturore, artistike, debatet, shkëmbimet e tjerë, pra Tirana në një farë mënyre e ka humur qytetarinë. Dhe një qytet pa identitet vështirë se mund të jetojnë dhe të mbyllet fara e identitetit të vetë qytetarët. Letërsia në Shqipëri dikur një faqe lavdishme, sot është për herë më shumë një prall nga e kaluara. Pse nuk shkruhet sërish me të njëjtin intensitet dhe cilësi? A ka vdekur të shkruarit Shqip? Studiuesi dhe gazetari Agim Baçi jep versionin e ti. Letësia sot me Shqip, apo letësia shkruar pas vitit 90, mendoj që ka patur dy problematika që kanë ndikuar jo pak në cilësinë asaj që është botuar dhe lexuar. Spari ka qenë ndikimi i socrealizmit, pra i asaj letësie dhe umane, asaj letësie që kërëoj njëri u njëri, një njëri që pati ndikim në të 30 vite dhe jo vetëm në letëzim, por edhe në përhapje dhe vlerësimin e letësisë, sepse ishte i pranishëm kudo dhe jo vetëm kulturë, por në gjitha fushat e jetës së shqiptare.
Dhe e dyta është tërheqja e lehtësisë për shkak konsumerizmit, tek prokosia, te tanishmëria. Prandaj kemi patur një lehtësi që më shumë mund ta ndonte nga gazetaria apo nga dokumentimi. Nuk është keq kemi një lehtësi të tillë, sepse në gjithë botën një lehtësi e tillë aplikohet, domethënë dhe ka vlerat e veta, por mendoj që një lehtësi e tillë rrezikohet që të mos ketë brenda vetes pyetjet e brenda saj pyetjet e rëndësishme, siç janë pyetjet pse a vlen trosh, pse a vlen desësh, pyetjet që lidhen me të përhershmen dhe të përtejshmen dhe që e bën lehtësinë të jetë një amanet, ashtu siç ka qenë që nga koha e Homerit, një lehtësi që e lidh njeriu me të ardhmen, sepse duke e lidhur me të ardhmen e bën më idealist, e bën që të bëj pyetjet të rëndësishme, e bën që të mos bjerë banalitet, mos bjerë perversitet, por të mendoj gjëra të rëndësishme, sepse i ka borx atyre që vijnë. Dhe lehtësia madhe e ka patur gjithmonë, do të thonë që nga udhëtimet e Odysseut, që nga kthimi i tij, ajo i taka që e cila vlen për gjithë, ajo i tak, mendoj që është brenda nesh, do të thonë dhe ka të bëjë është shumë e rëndësishme, por kjo i takën ne e gjejmë nëse bëjmë pyetje të rëndësishme dhe lehtësia e ka detyrë të kalojë nga këto pyetje. Unë gjithsesi jam optimist sepse në të paktën në 10 ditët e fundit kemi një lehtësi që kemi përkthime të mira, kemi botime të mira, kemi një lehtësi që konkuron me lehtësinë e përbotshme dhe nuk konkuron thjesht me atë që shkruhet në Shqipëri apo me atë që lexohet në Shqip, dhe kjo është për shkak një fati të mirë që shumë shqiptarë që shkruajnë sot lexojnë në dy gjuhë, botojnë në dy gjuhë, konkurrojnë në dy gjuhë apo në tre gjuhë, dhe kjo e bën lehtësinë të lexuar jo vetëm thjesht nga një lexues i Shqipës, por nga shumë lexues, dhe kjo i bën nder lehtësisë shqipe, dhe unë mendoj që kemi sot pena që mund të konkurrojnë denjësisht me atë lehtësi me letë male. Tani edhe për shkak të përfshirjes time në mënyrë, po them, kafshërore në industrinë e medias, unë nuk e ndjek letërsinë si më parë, qoftë të botërore, qoftë të shqip. Megjithatë, mendoj që letërsia në të gjithë botën ka ngrënë një lloj shelmi për shkak të zhvillimeve të fundit, sidomos të teknologjisë, të Facebookut, të Twitterit, të online-it. Njerëzit nuk lexojnë më shumë se 7 sekonda. Kjo është e provuar dhe shkencërisht, dhe kjo e ka dëmtuar letërsinë, por mendoj që për sa kohë të ketë njerëzve të muar, letërsia nuk do vdes kurrë, sepse nëse njeriu përsoset gjatë vetmisë. Dhe ka dhe një fakt që ligjet e letërsisë nuk janë njëta me ligjet e demokracisë. Po marr një shembull, për shembull ka një fakt konkret se si shumë shkrimtar të ashtuquar të mëdhej gjatë komunizmit, kur filluan të shkruanin në demokraci, nuk patën suksesin që patën me veprat e tyre, qoftë të censuruara në komunizëm. Pse ndodh kjo? Sepse letërsia është kthim në vetvete. Nëse në diktaturë po supozoj sikur ti ke një mur dhe e gjuan të përplas topin mur dhe ai të kthehet te ty, në demokraci që duhet ta hedhësh topin në ajër dhe ta kthesh te vetja, është më e vështirë. Prandaj kjo ka ndodhur si në kineman shqiptare, si në letërsinë shqiptare. Nga ana tjetër, mendoj që nuk është se nuk ka letërsi dhe nuk ka njerëz që shkruajnë, po ka më pak njerëz që lexojnë për ato arsye që rendita më sipër, që kryesisht kanë të bënë me revolucionin teknologjik, që është jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë botën. Megjithatë, unë prapë them dhe përsëris se sa të ketë njerëz vetmuar, letërsia do ekzistojë gjithmonë. Politika është forma më e qartë e shprehjes së vullnetit kritik të një shoqërie. Por si bëhet politik në Shqipëri? A ka devijuar ajo nga roli vet? Aktivisti Endri Shabani e shikon kështu. Politika në Shqipëri është parë si mënyrë për të pasuruar lehtë, as si biznes jo, sepse biznesi ka një farë risku. Por është parë si mënyrë për të marrë hapësirën e përbashkët, pronën e përbashkët, për ta shitur, për ta dhënë me qira, dhe kjo pasi dallohet nga mënyra si politikanët dalin terren dhe blejnë vota, sepse
e shohin këtë si mënyrë për t'u pasuruar, pra blen pushtetin dhe e shesin pushtetin. Apo ekziston kjo markato e deputetëve, markato e ministrave që kalojnë nga njëra parti në tjetrën. Sigurisht që kjo ndodhe për faktin që nuk është se kanë një ndasi ideologjike. Po ti shohësh, po ti heqësh emra, është vështirë dallosh midis njërës parti apo tjetër, apo një kryetari apo një tjetre, apo një militanti dhe një partije me një militanti në një partije tjetër. Pra, në një farë mënyrë kanë vepruar si çeta të organizuara që i sulen pasurisë përbashkët, përpiqen ta ndajnë, po jo se kanë një lloj shqetësimi se si mund të ecë shoqëria përpara. Ndërkohë që unë mendoj që politika duhet të jetë përfaqësim absolutisht i grupeve të interesit, i grupeve sociale, por dhe edukim, edhe një përpjekje për të parë se si mund të ecim ne përpara, cilat ide e ndihmojnë shoqërinë që të avancojë. Në këtë pikë, zhgënjimi i qytetarëve me mënyrën si është bërë politikë në Shqipëri është plotësisht i mirëkuptuar, por zgjidhja nuk është dorëzimi. Përkundrazi, ne si qytetarë na duhet të angazhohemi shumë më tepër në politikë, në mënyrën se si administrohet puna përbashkët, por edhe aktivisht në politikë, për të përfaqësohemi në për strukturat më të larta qeverisëse. Për arsye sepse ata të cilët e kanë bërë politikën në 30 vjet, në fakt kanë qenë pjesa më e keqe e shoqërisë. Deri diku bie dakord, por nga ana tjetër edhe thonë afërmshme që çdo popull meriton qeverinë që ka, në një farë mënyrë ekziston, sepse është më fal gjëja që na ka lënë, gjëja që na sjell ne në këtë derexhe, po themi, është varfëria. Unë e thash edhe më parë në vitin 91, ne jemi gjithë bashkë me politikanët, dhe unë mendoj që fatkesisht nuk kemi pasur politikanë me vizion të madh që të para përgatisin, të para shtrojnë dhe të realizojnë prioritetet kryesore të vendit, cilat ne kanë kaluar 30 vjet edhe akoma nuk i dinë. Sikurse nga ana tjetër nuk jam dhe për konceptin, po them, marksist, që politikanët kanë rroga të ulta, të ulim rrogat politikanëve, të ulim rrogat deputetëve. Pas jam i bindur që një kryeministër, kushdo qoftë ai edhe një president, nuk mund të funksionojë me një rrogë 1500 euro ose edhe 2000 euro në çdo vend të botës. Pra, po nuk është rroga e rëndësishme, është mentaliteti që kemi ne, sepse e ritheksoj që çfarë bëhet Shqipëri? Në Shqipëri gjithë këto vite është marrë buxheti, është zgjarrë buxheti çdo 4 vjet, është ndarë ekonomia këtë, kultura këtë, infrastruktura këtë, pa pasur një prioritet, dhe kjo ndarë dhe rindarje e ka lënë Shqipërinë mbrapa, dhe gjë mangësia kryesore dhe tragjedia më e madhe që ka ndodhur në Shqipëri është që ne kemi shfryer pasurinë e përbashkët që kemi. Për shembull, kujtoj këtu privatizimin që ndodhi në 91-shin në Shqipëri. U bë një privatizim për mua jo i drejtë, po ta mbani mend, nëse ti ishe një bulmetor dhe ishe shisën këtë bulmet, ti privatizoi dyqanin, madje kemi ndoshta ndodhte edhe në një fush tjetër në industrinë tekstile apo në një fush tjetër. Ndërkohë që për shembull intelektualet ose arsimtarët ose profesorët që punonin në institute, punonin në muze, në kështu nuk morën as muzeun, nuk morën as institutin. Madje kemi pasur edhe një skeç të asaj nëse e mbani mend, që i thotë ai tanku parë do vinë lagje, ti do e marrësh, edhe ushtarakët nuk morën asgjë. Pra, nga privatizimi, klasa më e civilizuar, po themi në një farë mënyre, dhe më e shkolluar, nuk mora asgjë dhe doli jashtë loje. Dhe kjo klas, unë ndjek klasa më e nëpërkëmbur në gjithë 30 vjet. Por në gjithë këtë histori, problemi kryesor është mungesa dhe theksimi dhe vënia pikës të prioriteteve të zhvillimit të vendit, dhe faktit që duhet të kuptojmë ne jemi një vend i varfër. Dhe një vend i varfër, synim kryesor duhet të ketë luftimin e varfërisë. Ndërkohë që ne nuk e gjejmë këtë prioritet në asnjë nga qeveritë që kanë kaluar fatkesisht dhe që ka ardhur, dhe sidomos kjo qeveri po e shton varfërinë, sidomos për shkak të koncesioneve PPP-ve të panumurta që ka dhënë. Dhe duhet të theksuar që në shumë të rasteve termi koncesion nuk është dhe i saktë, sepse koncesion do thotë që privati e zhvillon me lekët e tij një projekt dhe më pas shteti e lan në kohë. Ndërkohë këtu në shumicën e rasteve ne kemi outsource. Ne kemi shtetin i cili jep lek paradhënie privatit dhe privati e zhvillon projektin sikur të kishte lekët e veta. Kjo gjë ka ndodhur për shkak të mënyrë flagrante që është mendoj një gjë
skandaloze me inceneratorët dhe me shumë fenomene tjera dhe koncesionet shtohen e shtohen, varfëria shtohet e shtohet, pa barazia shtohet e shtohet me disë njerëzve dhe do vi një moment që edhe këta që po pasurohen, këta 4-5 personaje, 6 personaje që mund të kenë, mund të jenë 0.01 e Shqipërisë, do kënë frikë nesër dalin rrugë dhe ata dhe kalamajt e tyre për shkak kësaj varfërie që po thëllohet e thëllohet. Prej të paktën disa vjetësh, një nga emrat më të lakuar në politikën e re mbarshqiptare është ai Albin Kurtit. Një intelektual i ri i arsimuar në fizikë, por me një dialektik politike të admirueshme, ai po sfidon hapur establishmentin e Shqipërisë dhe Kosovës, ajsa të shpallet armik prej tij. Por edhe kundërshtarët e tij më të hedhshëm shprehin vlerësim rreth figurës së tij. Ja si fliste pak kohë më parë vetë Edi Rama për Albin Kurtin. Albin Kurti është fotuar aq shumë, por unë di që po të kisha marrë pjesë në atë votim dhe votoj Albin Kurti. Sepse është një shqiptar që më pëlqen shumë. Përtej mos dakordësisë me qasjen e ti politike, Albin Kurti është një shqiptar i kulturuar, është një shqiptar i denjë, është një shqiptar i ri. Tani, te kjo pikë edhe unë bie dakord me kryeministin shqiptar, dhe për thënë vërtetën, Albin Kurti përsa i përket dijes ti që rezaton botë kuptimi diturisë, leksikologjisë cilën përdor, mendoj që është nga politikanët shqiptar që përfaqëson më mirë çdo shqiptar dhe mua personalisht. Unë nuk po them që Albin Kurti mund të jetë mesia i shqiptarëve, por megjithatë kam një shpresë te Albin Kurti, sepse edhe pse mund mos bie dakord me gjithë tezat e tij politike, ekonomike, është nga ata politikanët i cili ka pasur një koherencë të jashtëzakonshme dhe dinjitet. Koherenca në politikë qoftë kur ke tezat gabuara, që unë mos bie dakord të gabuara, se mund të jenë drejta, mendoj që ka vlerë shumë të madhe në këtë shoqëri, ku inkoherenca e politikanëve është gjëja që na ka shokuar dhe na ka tronditur më shumë, sa që na ka bërë në atë pikë, sa që sot e ke të vështirë të gjesh politikan koherent, që t'i mbajtur fjalës dhe veprimet e tyre që nga fillimi. Albin Kurti mendoj që është nga ata politikanë që unë e pëlqej edhe për një fakt tjetër, sepse ka vendosur të jetojë me dy dhoma i kuzhin. Është një politikan që e artikulon më shumë nga të gjithë tjerët shtresën e mesme. Dhe të jemi sinqerë, shtresa mesme ka vuajtur në Shqipëri si gjatë regjimit komunist, ashtu dhe gjatë të shoqëruar të regjimit kapitalist. Pra pas zhvillimit të shtresës mesme nuk do kemi zhvillim. Albin Kurti, ndryshe nga shumë politikanë shqiptarë të cilët shtrihen para derës ambasadës, e tha qartë që nuk u shtri as para këmbës së një diplomatit lartë si Grenell, dhe të regoj një dignitet shumë të madh, një dignitet të madh, në kohësisht duke mos rrezikuar dhe marrëdhënien e Kosovës me Amerikën, pra i udhërohej momentin, ku ishte momenti më të mirë të vetën. Pra nga kjo pikpamje, unë mund të them që nuk para të gjenë politikan të tillë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan, që të regoj një dignitet të tillë ndaj ndërkombëtarëve, ndaj ndërkombëtarëve të tillë, si Grenell, që të regoj një ashpërsi dhe një sjellje të jetë arrogante që dhe mund t'i kushton të Kosovës në ato momente, pra të regoj dignitet, të regoj zhuarësi për mos atëmtuar Kosovën, dhe unë jam, e pranoj që jam një fan e Albin Kurtit, me rezervat e mia, e them që dhe njerë që nuk është mesia, po të paktën, Gjon Pak Zori është, i cili të përgatisi ardhin e mesis. Dhe shdo mesi që vjen e ka dhe një pararendës që në një biber është Gjon Pak Zori. Amerika konsiderohet për shumë shqiptarë si aliati dhe miku i vetëm që garanton bjetesën tonë në një rajon kaq të trazuar. Çfarë është Amerika në vetvete e çfarë është Amerika për shqiptarët në veçanti? Gazetari Blendi Sala e përshkruan kështu. Për Shqipërinë e vogël, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë përfaqësuar një garantues, kanë përshtypjen historikisht.
qysh në kohën e fillimit të shekullit të kaluar, pra me garantimin e territorit të Republikës Shqipërisë, njohjen e Shqipërisë nga presidenti Wilson atko, por edhe mbështetje që ka ardhur më vonë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës pas viteve 90 në rrugën e demokracisë shqiptare, ka qenë e pasaj padyshim, pasaj ndërhyrja në Kosovë, pra për shlirimin e gjysmës tjetër të kombit, për ne përbëjnë një ndim të jashtëzakonshme, një partner shumë të fuqishëm edhe sa mirë që interesat e tyre për Ballkanin kanë përkuar me interesin e shqiptarëve dhe i kemi patur aty edhe si një shembull të asaj që është e mundur. Shtetet Bashkuara të Amerikës qysh nga themelimi i tyre kanë përfaqësuar për gjithë pjesën tjetër të botës një model tjetër. E kujtoj që ky ishte një model i revolucionit dhe pastaj demokracisë bazuar tek vota, tek e drejta e individit për të qenë lirë, për tregti, që ndryshonte nga gjithë monarkitë e pjesës tjetër të botës dhe që shërbeu pastaj për ndryshuar gjithë rrjedhën e historisë. Mendoj që Amerika ka qenë fatmirësisht e mirë për ne. Natyrisht ata kanë interesin e tyre, thash përkon me tonin, sa mirë që e kemi, edhe me ndërhyrjen në reformën në drejtësi, Amerika e tregon që vijon ta luajë në Shqipëri këtë rol, e Departamenti i Shtetit të jetë i interesuar në vendin ton. E do thosha në fund që nëse për ne Amerika është ky miku i madh dhe garantuesi i mirë që kemi, për Amerikën Shqipëria është një partner natyrisht i vogël, por kam përshtypjen që amerikanët i vlerësojnë gjërat ashtu si duhet, me interesat e tyre në mendje gjithmonë, dhe një partner si Shqipëria, sa do i vogël, atyre u intereson, edhe ata din se kur do të ishte koha dhe nevoja dhe vendi për të mbështetur ata, sa do pak, tek Shqipëria vogël. Tani shikoni, Amerikën, pjesa më e madhe e botës qytetruare ka pranuar dërsë fundi si lider global, për dy arsye kryesore, mendoj unë. E para, sepse është një shtet demokratik, e dyta, se është një shtet multietnik dhe multireligjioz. Po të ishte Rusia e tillë, do të pranoja edhe Rusinë, po të ishte Kina e tillë, do të pranoja edhe Kinën personalisht, nuk do kisha asnjë problem, por duke qenë Amerika e tillë, e pranojmë si të tillë dhe e anjojmë më kollaj liderin e rolin e liderit global. Unë nuk besoj në dashuritë e verbra dhe në folklorizmat, në dashurinë reciproke të verbër Shqipëri-Amerikë. Amerika ka qenë aleate e Shqipërisë për shumë arsye, por do të kemi parasysh diçka tjetër, që Amerika me vende të tilla të vogla si Shqipëria më shumë kujdeset për geopolitikën dhe për stabilitetin se sa për demokracinë. Ka pasur fatmirësisht shumë raste ku pakti për demokraci ka qenë më rëndësishëm se pakti për stabilitet, sikurse ka pasur dhe raste dhe që shikojmë dhe në momente të ndryshme dhe aktuale që pakti për stabilitet është më rëndësishëm se pakti për demokraci. Të dyja këto shkojnë bashkë, por ne duhet të jemi më të interesuar për paktin për demokraci për Shqipërinë sesa për paktin stabilitet, po them në thojza. Amerika ka bërë gabimet e saj në shumë vende të botës, nuk ka vlen të përmendim në Amerikë Latine etj. Megjithatë, siç e thash, për Shqipërinë ka konsideruar shpesh herë që pakti për stabilitet të jetë i njëjtë me paktin për demokraci. Nuk diskutohet që Amerika do mbetet një aleatja kryesore e Shqipërisë në këtë rrugë, por megjithatë nuk duhet të mbetim syt nga dashuria e madhe që kemi për Amerikën, dhe të shikojmë për shembull se si me ardhen e Trumpit në Amerikë mund të ndodhin dhe fenomene të tilla, si ndarja e Kosovës, të cilat do të sillin probleme shumë të mëdha në Ballkan. Prandaj Amerika duhet parë me dashuri, por edhe me syze të dhura, jo gjithmonë me sy të hapur dhe verbërisht ndaj saj. Donald Trump, ose siç njihet ende presidenti 45 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka shkaktuar një ngacharje më të mëdha kulturore, jo thjesht në vendin e tij, por kudo në botë. Ky personazh i ardhur në politikë nga bota e biznesit sugjeroi një qasje prej biznesmenit në qeverisje, duke skandalizuar shumë kënd e duke lënë një trashëgimi polarizimi si kur ndonjëherë. Ja Donald Trump i përshkruar nga vet Donald Trump. The Green New Deal, right? Darling, is the wind blowing today? I'd like to watch television, darling. Russia, please, if you can, get us Hillary Clinton's emails. Please, Russia, please. He asked Russia to go get the emails.
we're going to look into his finances. I said, where did that come from? He always talked about Russia. The attorney general says, I'm going to recuse myself. And I said, why the hell didn't he tell me that before I put him in? Russia, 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 Russia. My wife said, you never spoke to anybody from Russia, darling. I said, that's right. President Trump is waiting for the Mueller report. He's bad. He's a bad, bad... He's a bad, bad guy. But you know what I like about this? Number one, I'm in love, and you're in love. We're all in love together. We've done something that nobody's ever done. Don, how you doing? Hey, Donnie. I love you, Donnie. For 35 years, now they call, Mr. President, sir. How are you? Trains to Hawaii. How do you get to Europe? We haven't figured that one out yet. We don't use airplanes anymore. Is doing well, except, of course, for the Never Trumpers. But they are on mouth to mouth resuscitation. You don't get rich by sitting behind a desk, so I didn't want to do that. And I'm in the White House and I was lonely. I said, let's go to Iraq. Okay, General Raisin Kane, how fast can... Sir, we can have it totally finished in 1 week. I said, 1 week? And yet I see senators that are there for 20 years, white hair. See, I don't have white hair. Yes, I agree with this. This speech should have been delivered 1 year from now, not now, damn it! Tani, fakti që Donald Trump fitoi dhe i mori 4 vjet, tregon atë që duket, shihet dhe të gjithë flasin qartë, gjithë opinionistët në botë që bota ka pas nevojë për një lloj shifting, për një lloj lëvizje. Dhe sigurisht ai nuk erdhi kot. Do të kuptojmë që dhe Amerika, se ne kemi parafiturim për Amerikën klishe, por në Amerikë ka njerëz të cilët e thithin më shpejt Donald Trumpit, të cilët nuk kanë dalë nga Amerika për 20 vjet, 30 vjet, kanë ndetur vetëm në atë shpinë e tyre, ka nga ata amerikanë të cilët nuk blenë verë franceze, janë nacionalistë, fjalë ka lloj-lloj dhe Amerika është tregoj që është ndarë. Por ajo që do të thoja unë është që në botkundimin tim, Trumpin nuk më ka hyrë as nga veshët, as nga hundët, as nga goja, as nga çdo gjë tjetër, sepse njeriu kërkon një nga librat që lexon, nga filmat që shih, nga gazetat, nga kultura, nga shkolla, kërkon një botkuptim vetin, kërkon ca parametra hekuri mbi të cilat mund të ngrihet godina dhe e madhe dhe e vogël, pa ato parametra nuk lëvizin dhe Trumpi asnjëherë nuk ka hyrë në botkuptimin tim dhe në formimin tim kulturor, a quhet si duash. Dhe prandaj un kam qenë, si thua, kundër atij që kur erdhi, sepse nuk bie dakord as me tezat e tij, as me arrogancën e tij, apo e marr një shembull fare të vogël, për shembull, si mund biesh dakord me Trumpin kur i thotë një gjyqtar në Amerikë që ti ke lindur në Meksik. Këto gjëra për mua e shëmbin në Amerikën sekond, dhe kjo është ajo që Amerika ka ngritur me shekuj, ku njeriu nuk i përmendet preardhja, dhe këtu ka pasur fuqinë Amerika, këtu ka pasur fuqinë dhe emigrantët shqiptarë që ndjenë më mirë në Amerikë, pra gjërat të tilla që duken të vogla, përveç gafave të mëdha që ka bërë Trump, më kanë bërë që mos hy fare në botkuptimin tim, pavarësisht se shumë njerëz këtu u kënaqen që Rama kishte anatemuar Trump, dhe automatikisht një pjesë e njerëzve u bën me Trumpin në Shqipëri, pse kishte shar Rama atë. Unë nuk hyte këj kategori njerëzish. Ajo që doja thoja është që Trump, dhe vërtet si shka thë në Rama këtë rast, që e tha për arsye tjera, për arsye komerciale, për arsye për të prezur palën tjetër, është një fatkesi jo vetëm kombëtare, po ndërkombëtare, dhe kjo u duk qartë dhe momentet e fundit. Trump, nga ana tjetër, ishte, unë kam qenë kundra, sepse kam qenë një farë mënyrë dhe pa modestim të themi vetëdijshëm për atë çka më ndodhte në Ballkan, duke njohur tipologjinë e tij si një politikan i cili është më shumë biznesmen dhe është gati të prish gjithë rregullat botërore, gjithë burokracitë në kuptimin e mirë të fjalës botërore për të arritur atë që do. Nuk jam shumë optimist edhe për të ardhmen e Amerikës, pavarësisht se sa disa tjerë mendojnë që me ikjen e Trumpit Amerika do të qetësohet. Unë kam thënë edhe një herë tjetër që trumpizmi mund të vdes, po trumpizmi nuk do vdes kur. Media në Shqipëri, por jo vetëm në Shqipëri,
është shpesh në qendër të sulmeve për mungesë profesionalizmi dhe objektiviteti. Por është media një e keqe domosdoshme. Gazetari Ben Andoni jep vështrimin e tij. Un besoj që media shqiptare me kalimin e viteve, sidomos mbas viteve 2000, është rritur cilësisht, media vizive është rritur teknikisht, pa koma ka probleme të jashtëzakonshme. Për mua lidhen me kryesisht me punën jo të mirë që bëhet në teren. Gazetarisë së sotme i mungon realisht gazetaria e terenit, një përsi që dikur e kishte gazetaria më përpara, por nuk kishte problemet analitike dhe trajtimet të themi sintetike të problemeve që tashmë janë një hap më tej. Por media e sotme gjithsesi me brezin e ri të gazetarëve ka një rritje cilësore ku mendoj se duhet të shkojë diçka më shumë terrenit dhe duhet të jetë më afër informimit në terren. Ndërkohë që duket pesha specifike më shumë ka kaluar në pjesën e deskut, ku më shumë komentohet se sa merret informacion. Në qoftë se do flasim për kritik ndaj medias, unë mendoj që kritika është e mirë pritur dhe është e dur, sepse në shumë momente duket që kolegë të ndryshëm kanë probleme në raportim, kanë probleme në trajtime problemesh, kanë probleme në burimet e tyre dhe në aspektet të tjera. Por, në asnjë moment nuk mund të ofendosh median shqiptare, sepse është i vetmi element nga i cili hidhet drit atje ku pushteti i sotëm dhe pushteti i qeverive të mëparshme ka qenë gjithmonë okult dhe nuk e ka lënë median të futet atje. Bëjmë një lloj gabimi pa dashje që kur flasim, kur përdorim termin media, kuptojmë vetëm lajmin, po media nuk është vetëm lajmi. Kur flasim për media, kemi televizion, televizioni është X% entertainment dhe X% lajme, por nëse do flasim vetëm për lajmet, unë them që edhe për televizionin përgjithësi mendoj që kuptohet që media nuk është ishull i veçantë i përsosur në Shqipëri që të dalë jashtë politikës, jashtë shoqërisë civile, jashtë sa jashtë asaj, është bashkë me këto. Megjithatë, mendoj që media ka evoluar, nuk diskutohet, jo vetëm nga pikpamja e show-t, nga pikpamja e investimeve, por edhe po të shikojmë lajmet, për fjalë. Nëse ne mburemi për shembull me gazetën Koha jon vitet 97-96, si gazetë shumë e madhe dhe me vërtet ka pasi merit shumë të madhe atë kohë, po të hapin gazetën atë kohë nuk gjeni një lajmë të mirë fillë shkruar, gjeni vetëm komente. Pra nga kjo pikë pamje, media ka një lloj avancimi, pas e shëve vetëm industri që duam punon 24 orë në këtë vënd dhe kur ka ndodhur kriza dhe kur ndodhë pandemia dhe kur ndodhë në të shtata, por media ka një problem tjetër madhë në Shqipëri dhe ku flasë për median, ku e kam fjallin vetëm për spektaklet, po e kam fjallin kryesisht për lajmë dhe për gazetarinë dhe për emisionet politike, që vazhdon të jetë zgjatimi politikës. Me i fjalë, neve nuk kemi mundur akoma të bëjmë dhe përshka këtë investimeve të pakta, dhe po të avëmre, investimet kryesore në televizore më shumë i marrin spektaklet, se sa i merë lajmi, dhe nga kjo pikpamja se ka pak investime, dhe nga pikpamja që me i fjalë situash oligarkët më të mëdhej në Shqipëri janë vetë partitë politike, duke qenë zgjatimi i partive politike, thjesht japin njërën palë ose palën tjetër, pa arritur të japin një të vërtetë që nga njëherë mund të jetë midis dy palëve, nga njëherë mund të përkasë njërës palë, ose nga njëherë mund të përkasë palës tjetër. Të fakt-checkun e palëve, ne nuk kemi arritur të bëjmë akoma, por prapë them që fatkeqësia më e madhe është që media shqiptare vazhdon të jetë zgjatimi i partive politike dhe i majorancës ose opozitës, kryesisht i majorancës, sidomos të periudhë koncesionesh, dhe fatkeqësisht një pjesë e media, sidomos e emisionet politike, edhe kur duket sikur debatojnë ndeshmërisht, ndjekin dhe respektojnë agendën e majorancës. Dhe kur them këtë nuk kam parasysh, vetëm thjesht shumë duke lavdruar majorancën ose duke i dhënë bonus majorancës, por dhe duke zhvendosur vëmendjen nga gjërat aktuale dhe gjërat të cilat interesojnë shqiptarëve. Se për shumë, në qofë se ti, sot tem kryesore ke një vrasje shumë të madhë që ka ndodhur në Shqipëri, një vrasje për shumë vrasjen e Rashës nga policia dhe ti në debat kryesor në tem dite
nxjerr një temë tjetër. Kjo është vendosja e agjendës, është një lloj shërbimi që media shqiptare ja bën me ndërgjegjet plot politikës dhe morali i medias është faji më i madh i saj. Andi Bejtja, faleminderit që ishit në refleksione. Faleminderit edhe juve dhe do vi prapë.